Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, pas vendimit të kryesis, ka propozuar që seancat e kuvendit të fillojnë gjithmonë në ora 10, të shkohet në pauzë nga ora 13:30 deri në ora 14:30, ndërsa në ora 17:00 të mbledhen deputetet për të votuar projekt ligje të shqyrtuara gjatë ditës, por me këtë nuk u pajtuan deputetet e opozitës. Fillimi i seancës fillon në orën 10, në orën 1 shkojmë pauzë deri në 2:30, mund ta përcaktojmë një kohë në orën 17 kohët votimit. Grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe i Lëvizjes Vetëvendosje nuk përkrahin idenë që kryesia të vendosë për mënyrën e mbajtjes së seancave pasi që ekziston rregulloria e kuvendit që e përcakton këtë. Kur asnjë seancë nuk e keni filluar me kohë si kryetari i kuvendit ose njëri nga nën kryetarët që duhet ju zëvendësoj. Kosova ka një qeveri të pakicës, ka një koalicion të pakicës. Mund të ketë opozit dopt, veç ma e dopt se kjo opozit. Nuk ka, se veç flet, s'merë masë. Qeveria duhet matet në kuvendin e Republikës Kosovës, pra me vot besim. Sa heri kemi kërkuar zotit Aradinaj, ja, ote dorhiqet, ote vot besohet. Prandaj, nuk e ka guzimin se pse jeni pakit. Dhe nuk e keni numrat, se keni numrat asë për një projekt leqë për me votu, e lërëmo marveshje ndërkomtare. Nisë ne ju, e keni kalaj mi kry, shqyqane apo mëni mi kry, edhe ka që. Dardan Sejdiu nga PSD-ja tha se nuk ka kuptim të diskutohen dhe shqyrtohen projekt ligje të rëndësishme kur nuk ka numër të mjaftueshëm të deputetve. Seanca duhet filloj në ora 10, kur caktohet orari në ora 10, vim këtu të jemi në ora 10 dhe të fillojmë punës. Nuk ka kuptim të diskutohet mbi projekt ligje, mbi raporte dhe mbi temat të cilat vinë në këtë kuvend, kur nuk ka mjaftueshëm deputet. Por grupi parlamentari PDK-s, JOAK-s dhe Inismës e përkrahen një zëri vendimin e kryesis. Kërkesa e juaj apo propozimi juaj dhe i kryesis, unë besoj që është shumë korrekt. Përkrahem një propozim tillë për shkak se mundëson efikasitetin e funksionimit të kuvendit. Sa i përket propozimit për të fillu seanca në ora 10 dhe për të marrë pauzë drekës në ora 1 e pastaj të filloj pasdita, është një vendim i mirë, i drejtë, po kjo kushtohet me kuorumin. Mocioni për propozimin e kryesisë për mënyrën se si të organizohen seancat u votua dyherë, pasi që pjesëmarrja e deputetëve në votim ishte vetëm 60/93 deputet sa ishin të pranishëm. Për mungesë të vullnetit të deputetëve për vendimarrje, ky mocion nuk kaloi.